Të ndërruar shikues të televizionit Tema, përshëndetje, mirë se takohemi për mes emisionit Logo. Sonde do të flasim lidhur me sigurinë e ushqimit në vendin tonë. E për të bashkëbiseduar lidhur me këtë temë, në studio janë të ftuar Enver Sopa, inspektor komunal i sanitarisë, dhe Diola Dosti Baftiu, PhD, kandidate për doktor shkencën e nutricionit. Mirë se ardhët. Mirë se vjen. Shqeqetëm. Në fakt, pjesëmarrjen e ka konfirmuar edhe Selatin Kaçaniku nga Organizata për mbrojtjen e konsumatorit, por arsyem se nuk ka ardhë, nuk e dim ende. Ne vazhdojmë debatin me mysafirët e ftuar. Faleminderit edhe njëherë që keni ardhë. Në fakt, duke marrë si shkas situatën e krijuar kohët e fundit, ku në Kosovë, konkretisht edhe në Ferizaj, që është bërë asgjësimi i gati 2 ton mish të prishur, zotë inspektor, ka krijuar një shqetësim, një panik ndër qytetarët e këtushëm. Na flisni pak a shumë çfarë ndodhi në fakt këtu në komunën tonë. Është e vërtetë, rasti tash që ndodhi këto 2 javë të fundit, do të thonë që kemi një asgjësim pak më të madh se si smish, megjithëse po them asgjësim ka pasur non stop. Ke pasur në rasti edhe më herët, por nuk janë reklamuar shumë. Ky rast ka qenë pak më i madh, janë marrë më tepër inspektorët e veterinës bashkë me neve. Lënda më tepër kot baj kur është puna te mishi me inspektorët e veterinës. Realisht mund të them se në këtë rast kemë pasën mishë të përzim, thuja, në për komorës se mishë i do kushte specifike të rrujës. Dhe më thënë komora kemë pasën rast përzimës mishë të prishur me mishën e mirë, të muaj me thonë, që realisht momentin që përzidhë mund është me thonë ma që është mishë i mirë, po është i keqë edhe. Kemë pasën këta rast dhe janë dikon bi 2 tonë, dikon 2 tonë diçka që janë hudhën, të vazhdojmë procedurat. Njëjtë në rast me së di, është të marrë edhe policia, së bashku me prokurori. Ishte mish i prishur, jo i sigur për qytetarin, apo qëfar? Realisht, po them, ka pasën mish të prishur, mish që është këthy prej pikave të caktume dhe është lënë. Te marketet thosht një mënyrë specifike që nuk është regullu me nivel qëndror. Realisht, çdo hudhje e artikove ushqimor që bëhet në për markete, ato liruam prej të vëshës, më zga bofshat. Kjo gjendje nuk është e regulume në shtetin tonë ende, se nësë një shtetë tjetër nuk lejohet rujtja një artikullit dhe në momentin kur të bëhet një kontingent dhe të hullet në formë të kontrolume, të gjësot në një të kontrolume. Po, të nga bëhet kjo, në gjdo shtetë tjetër është realisht mrena ditës i del afatja po prishët hullet me njëherë. Puna e tatimit e këto qona jenë të regullume me dokumentacione këtë. Kjo të në nuk ka ndodhë hala dhe e kemë qitë gjendje. E tash nësi raste, mundet me ndodhë të individ të pa përgjeshëm, mundet mu kesh përdojë që aja rujtja e qëthi artikullit prishur. Edhe që si rasti kemë. Edhe si rasti në ka ndodhë. Diola, në fakt, jo prej kohë është si kur e këni shpalë një luft me këto ushqimet jo të shëndetshme, gjdo ditë ne ju shohim edhe nëmër për televizione, po ashtu dhe në përjetët sociale, ku publikoni madje dhe produkte konkrete që nuk është i shëndetshme për ushqimin. Si e këni po akritë situatën e fundit që ndodhe edhe në njërë mediatike? Sigurisht që kam reaguar, madje mund të them, unë jam një ndër ata personat që për para 5 vitesh në thojza ju kam shpallu luft, nuk i shpallu luft askujt, por thjesht qëllimi i mësimeve djollës e tashmë është mark tregtare, ka qenë pikërisht që të ndërgjegjësoj popullatën në lidhje me mënyrën e të ushqyerit. Nuk është e rëndësishme thjesht të ham, është një shprehje e Aleko Zozës, është një ndër autorët e parë që ka bërë për herë të parë një libër në gjuhën shqipe që flet për ushqimin, që në vitet 1973, edhe thotë që të hash është një instinkt për të ushqehesh do informacion. Do më thënë, unë jam përpjeku që të bëjtë pjesën e dytë të kësaj paranteze, do më thënë që të informoj publiku në lidhje me atë se çka ata mund të konsumojnë. Dhe kjo, në thonjë za politike imja, ka qënë vetëm e vetëm që ne mos të mashtrojemi nga bizneset të ndryshme. Sot në fakt flitet edhe për ushqimet të cilet janë bio, edhe që shumë bukur për nartë të ndryshëm po marin, po i fusin një fotokopja saj logës bios që është bërë nga amandamenti Bashkimit Europian me 10 mars, viti 2010, ajo logoja me gjethe jeshile me ato yjet karakteristike, edhe i vendosat produktin aty, thjesht e ka logon bio dhe e konsumojnë. Kështu që krejt e gjitha kjo është bërë vetëm për t'i bërë klientët më të zgjuar, sepse në qoftë se nga ana e politikë bërzve, neve nuk jemi të mbrojtur, për diri sa kjo mish ka ardhur, diri këtu si shtaj edhe zotria para prakisht, do me thënë që ka një ngërç që ka ndodhur, ka diçka që nuk shkon, është diçka që ndoshtë ata në shohin thjesht si dolar, hajt se këta konsumator,
hajnë, do ta marrin, do ta konsumojnë pa ditur mbase edhe për efektet anësore. Unë sigurisht që jam shqetësuar, por për qenë sinqert, më shumë më ka shqetësuar fakti që pse kur disa mediume, sepse organet kompetente nëse nuk jam gabim, nuk e keni bërë, nuk e keni publikuar që në X qendër tregtare ose në X dyqan, ndoshta jam e keq informuar, nuk e di. Nuk është publikuar. Nuk është publikuar. Okej, dakord. Atëherë që nga dakord. Dhe të paktën nga ana e mediumit edhe nga ana e portaleve të ndryshme e kanë bërë publike që në Finland qendër tregtare është kapur 2 ton ose kaq ton me mish të kalbur ose me mish të qelbur. Dhe unë duke qenë se banoj shumë afër një qendër tregtare, as 30 hapa larg, dhe shoh që në ato ditë zieni njerëzit duke blerë mish se ishte mishi me zbritje. Domethënë ishte më të njëjtën kohë pak në të njëjtën kohë mediumi bënte atë bumin e vet mediatik që kujdese është kapur ky mish dhe ndër në anën tjetër njerëzit shkonin blinin. Domethënë edhe nuk është thjesht çështja e organeve kompetente, sepse këta nuk mund të kujdesen 100% për çdo, për këtë ujin për shembull që po e konsumojnë. S'kan do fusim aty një aparatur dhe para se ta konsumosh ta masim. Jo, nëse ne nuk ndërgjegjsohemi në lidhje me atë se çka konsumojmë, çka i japim fëmijëve tan, çka i japim stomakut ton, që sot nga shkenca e fundit po konsiderohet si truri i dytë, neve atëherë nuk është diçka në rregull me neve. Jo thjesht njerëzit organet kompetente. Ne sqarojmë lidhje me mos deklarimin e emrit subjektit afares është në bazë ligjit të ushqimit është e ndaluar. E kemi me nën caktuar që ndalohet me përmend emrin e X biznesit. Po nëse ky rast është në rrezik për qytetarin në masë. Shkon për me strukturave tjera. Atëherë është ky që edhe prokuroria, domethënë ato i kanë me ligje tjera punuar, na punojnë me çet ligj që duhet me zbatuar. Për shkak të saj, na çuaj, nuk ka pasën tendencë tjetër. Absolutë jo. Jo, unë nuk po dyshoj për pjesën e tendencës, por në fakt unë mendoj, nuk po flas tash kundrej ligjit, po mendoj që mbi të gjitha është shëndeti i qytetarëve edhe mbi ligjin. Edhe me sa kam informacione në disa nga komunat për Ferizaj nuk e di sakt, por di që në komunën e Drenasit për shembull, kur është kapur nuk e di sa ton mish të kalbur, është vendosur një gjob prej 500 euro. Dhe të mendosh që një qendër tregtare 500 euro i fiton brenda 15 minutash, ajo është si të bësh lojë me të. Domethënë edhe megjithatë këto sigurisht zotria ka shumë të drejtë sepse janë të definuara me ligj dhe nuk mund të dalin jashtë, por të paktën për mendimin tim, të paktën do ishte ne do ta perceptonim ndryshe. Ndoshta jo neve që i dim shumë mirë se si janë këto gjëra, se jemi profesionistë, por qytetarët e thjeshtë do ishin më të informuar nëse ju do nxirrni një listë dhe më të rezervuar pastaj po. Sigurisht, do nxirrni një listë që këtu keni ose në këtë në Finland vend të shkapur dhe unë ta di se ku të blej dhe ku jo. Si çfarë objektiva keni sa i përket konkretisht inspektimit të ushqimit në Ferizaj zotri? Realisht po flas për këtë vet. Kem një vullnet mirë pikës pojtë kryetarit për me qenë transparent dhe i qytetarve. Po tham, asgjësime ka pas non-stop. Moj me përmen rastin dikon edhe shumë herë, dikon 2004-2005 apo 2006 ka qenë 27 ton një ngjujt për një herë mish. 27 ton është një maune ka qenë komplet. Të me thonë non-stop ka posullet. Mi po tash kemë një tendencë për kryetarit që me qenë transparent dhe i qytetarit. Shka do që bëhet, shka do që gjinët, shka do që zinjët, do të bëhet transparent mjetet informimit. Është gjujtë që kjo sasi, është bëhet që kjo punë mirë, që kjo punë së është bëhet mirë. Këto gjonat do t'jenë non-stop, transparente, ndaj qytetarëve. Si vepronin të rëndë, thjesht puna juaj e gjdo ditëshme, ku është prioriteti për të kontroluar, për të inspektuar? Realisht po tregoj më se është puna e mishit. Mishi në për thertore tona, kemë dy thertore, realisht tri thertore janë të licencuara, aty mishi kontrollohet për çdo ditë, para therjes, pas therjes, edhe para se me dalën në mishtore, apo në markete, ku do që shko. Ajo është kontrol e përditshme që bëhet pej veterinarëve. Vetëm tre janë të licencuar, do me tha. Do tri sot i, unë e se me që dhe atë e mirën veterinarët me ta, inspektorët e veterinës, po tri janë që punojnë ba shumë. Këto bojnë funizimin e mishtorët vetë, a rarës që kanë, po të njëtën kohë dhe qytetarë që bojnë therje, mund bojnë therje që aty, edhe marketet bojnë therje aty, do me thonë të na mishë është nën kontrolë. Gjendin më të muj me thonë që ndoshta nuk e kemë ne nën kontrolë është mishë që vje për jashtë. Mishë që është për importit. Kjo është sfidusa. Aja, atëhet do të ko paskoja kërë shkojnë në në inspektim.
Edhe ajranin, duket, nuk e keni në kontrol, se shumë shpesh, kam parë jashtëzakonisht shumë raste, mos përmend të shi qendra tregtare, madje është në një qendër tregtare është një logo që thotë që nëse gjeni një produkt me afat të skaduar, merrni të njëjtin produkt falas. Unë u kënaqë duke marrë ajran falas. Se shumë shpesh, realisht ne në Ferizaj, ne në Ferizaj subjekte produkuese nuk kem. As të ironit. Po, po, i dje, dje. Për shte po thamë që ne tash kem inspektimin ad hoc kur ta bojnë, nësë munja tash puni funit edhe me nejtë për shdo ditë me një market, se është e tepër. Realisht, gjdo subjekt prodhus ka vetrinarin për gjithë, apo inspektorin tjetër për gjithë, apo teknologën për gjithë që e kontrolën aty gjendin. Do me thonë, krejt kontrola do të bërë për nivellit që ndorë në për subjekte afariste. Ne nuk kem kompetenca për shemën në subjekte afariste e prodhuse. Në nivell lokal nuk ka, do me thonë? Jo, në s'kem kompetenca, dhe ato jënë kompetenca dhe nivellit qëndrorë, inspektorët e agencionit të shqimit. A shkonit përbashkët inspektorët, për shambullit sanitarisi, veterinaris, në një qëndër vektora? Shka jem të nivellit komunal, po. Se kem rras që kem edhe inspektime dy feshta që jënë realisht. Vim prej e nivellit qëndrorë, po të njëtën kohë edhe në shkojmë, jo që është e koordinume kënër. Që aty qalon në gjendja të ne, me gjithë se me ligjën e ushqimit viti 2007, inspektorët du të fuzionohë nivel qëndrum kohë dhe të agencionit ushqimit mirë, po ta është jenë vitin 2018 dhe s'ko ka. Po, vetëm se kjo po ndikon në shëndetin të. Absolutisht, në fakt nuk është vetëm ishi, cilat produktet tjera diola mund tjenë atë që të rezikshme për shëndetin dhe që nuk kanë qëndru e shmërit e gjatë. Po, sigurisht që janë ato me burime shtazore, do më thënë është mishi, janë produktet e qumshi dhe nën produktet e ti, unë shumë shpesh shoj që ajrani njëherë është ndoshta i dyti pas mishit, kisha thënë që e gjej shumë shpesh të skaduar, kurse produktet të cilat janë me bazë bimore janë një kategori pak më tjetër, sepse e para njëra të frutat edhe perimet, po të futemi pak më thellë, duhet të dim edhe origjinën e tyre, sepse tash më dim që ka edhe produkte OMG, ose të modifikuar e genetikisht, ka edhe produkte të cilat janë konvencionale, të rritura me pesticide, me herbicide, që gjithë se si ka ndikim në ADN-n tonë, në gjenet tona. Por, diçka duhet të hamë. Diçka duhet të hamë, pa tjetër. Shikoj, disi e kam zhetur zhidhjen unë, do me thënë duke mos e ditur se sa të sigur, ose të themë mirë, duke pasur shumë të qartë se sa të sigur të jemi në kundrejt produkteve që konsumojmë, unë për shumë jam lidhur me një zonjë nga fshati Krojmirishtimes, edhe ajo e ka bacën e vetë dhe unë shkoj atje, i ble domatet, i ble kastravetat, pra ndaj në themë shumë shperë që lumë ataj që jetoj në fshatë, se i kanë të gjitha të fresta. Po, është për shumë bullë rasti i vezve, ka qënë vitin e kaluar, kur në faqen time, se tashme janë bërgati 80.000 ndjekës, po vazhdimisht dhe problematik, janë bërë në këshu si agjensi inspektoriatin digital, që vinë, tregojnë, Diola, merë postohesh si se qëfar kam gjetur sot. Vezët të cilat ishin brënda afatit të skadencës, dhe kur i kanë hapur vezët, të gjitha kanë qenë me ngjyrë të zezë. Nuk e di për qëfar arsye, unë nuk kam arritur të spjegoj, të sqaroj, madje përveç kësaj kanë pasur edhe probleme, pse e publikova. Kanë duhet të keni kësë njërë mas nej? Po, gjithmonë kam. E fundit ka qënë, s'ka asë një muaj, mund të shikoni dhe në faqe, tek mësimet e Djolës, kam publikuar një vaj kokosi, që po shitet në për librarit islamike kryesisht, por edhe në për dyqanet të cilat pretendojnë që mbajnë produkte bio. Realisht, vaj i kokosit, si shdihet, nuk është një produkt i kilometrit zero, do më thë nuk është i joni, është vjen nga jashtë, por gjendet në format të ndryshme, por forma më e papërshtatshme për konsumim, është një vaj i kokosit që gjendet në metal, metal të aluminit, i cili vazhdimisht lëshon alumin, dhe po të hapërsh vaj në kokosit të shej që a i ka marrë edhe në gjyra në enës ku shedur dhe të gjithë, qa është me bukra, do më thënë, jo vetëm të Ferizaj, po flasë kudo, kudo në Kosovë, e marrin dhe japin sponsor në faqe, në Facebook, si diçka të shëndeshme, mere, konsumohe, për gjendra tiroide, edhe a ishtë i shëndeshëm dështë a vetëm për flokët, po për të konsumuar, kurse si, do më thënë. Kryesisht janë produktet të cilat ka në origjin shtazore. Madje në këtë sezonin, në thonjë, za këto 2-3 avët e fundi që është bërë këj bumi mediatik për mishin,
Unë bëra një postim edhe thashë që lumë ato nëna që i kanë bërë fëmijët vegetarian. Të qenit vegetarian ka shumë pro dhe kundra. Pavarësisht asaj, doja të thoshe që... Spaku nuk kanë grënë. Çfarë nuk e kanë grënë. Problemi është se në qovë se për shambull një minatar, shkon punon në minier edhe konsumon një litrë qumësh në dit si antidot, ose si kundër helm, po, kundrejt atyre metaleve të rënda që ja i absorbon. Mirë po, neve për shambull nëse e kemi konsumuar atë mish, qka do të në shërbej si antidot? Këto është shumë e madhe. Përveç institucionit qytetari, po më intereson, sa është i vedishëm, si është mentaliteti në Ferizaj për të aftu, për të lajbëru inspektorin nëse gjendit, qka? Që aty deshta dhe gati me dollin. Po para prakisht kishna të vaj kokosit edhe të vezë. Këto të dyat kemë rase, ne se vezët kemë prallin tonin vendorë, po jënë sasit mjaftushmi. Sa ku nishtu në atjon fresta. Kemi problem me vezët të datë janë pe importit. Menagjohet prej agencionit të ushqimit me gjithën se ato e kontrollojnë kufin. Aty nuk mujmë me folë kur gjënë, nuk e di që është gjendja, mirë po gjendja, ne po mirën shpesh herë me pasojat e veprime, ose mos veprime dikuj tjetër. Edhe voj i kukosit vjen prej pe jashtë. Do të ketë parametra, unë nuk e di legislacioni këtë drejtim që është, sa lejohet tash me një paketim tjilë, se aj paketim nuk bo në Kosovë, aj përshirë. Jo, aj vjen nga Sri Lanka, nuk është produkti joni, unë për e të po them. Ne mund të gjem dhe në Kavanos të Qelqit, edhe është shumë i mirë për përdorim. Por ideja shqecimi im, më falë që ndërpreva, shqecimi im ishte që pse i bëhet aqë reklam, dhe më thënë një produkti që të bën shumë dëmë, dhe të mendorë që përmbajtja e këti metalit të rëndë, që ti e merë vajnë e kokosit, nëse hapër vete dhe a jetë fëmijës tënë, a i absorbimi i këtyre metaleve të rënda sidomos, i aluminin në sistem nërvor, shkatron sistemi nërvor, mbi gjitha shkakton së mundit të ndryshme si Alzheimer, bilis dhe autizmin. Shkatron neuronat, realisht. Po, edhe, shiko, është diçka ndosha në parim. Okej, hajë se është në Kavanos të tijë, ndodhe një herë, apo ndodhe e konsumove një herë, por në fakt pasojat, në qofë se një fmi ty të preket, supozën nga autizme, unë s'poja lëfajnë, vajtë kokosit, po po them që mund të jetë mundur, se nëse ka prani të metaleve të rënda, edhe në përlibra shkencor thuhet që një ndër arsyet e manifestimit të autizme, të është prani e metaleve të rënda, si që është alumini, zhiva, mërkuri e tira me radhë. Që që kjo nuk është diçka, do me thënë, e voglë, është diçka që nëse mere seriosisht në konsiderat, dhe nëse organet kompetente marin masa, edhe pse ajo vjen me certifikime, me ku dëgjon ato letrat e tyre, por në fakt ti kur e hape shikon vajnë e kokosit është bërë gjyrë kaf, nga e bardha, kuptohet që mund të vetë për konsumim nuk është. Ku jemi të qytetarët? Mund të kysh nga po të qytetarët, ka një vedije shumë të lartë ashtë të qytetarët, kur është puna për produkte ushqimorin për gjësi, për thamë, për me ankun nëse nuk është regullë. Për gjësë shka në njëftojnë. Qka duhet me bëtë qytetari, qështë duhet me arte jo dhe qëpar juve prani pas të? Variantën ma thjesht mundet ose për mes telefonit mu lejmëru në rëgonit të inspekcionit ose më një direkte me ardhë edhe vepruat me një në momenti që bëhet një ankes, po thejë mund e mena 10-15 minuta dhe dilet subjekt afarisht. Sa të tila mund t'i keni në për sirtarët e luftë? Nuk ka qatë shumë, po së cila do që është të gjitha janë inspektu edhe për gjithë kanë marë paltë. Zoti Sopa, kush në fakt jënë prioritet për të inspektuar, saj përket edhe sanitari, sepse jo jeni konkretisht për sanitari dhe kjo sanitaria mund të luaj një rol shumë të rëndësishëm, mas ne edhe me prishjën e ushqimeve. E përmenëm dejtë, është prioritet i japë mi produkteve me origjinë shtazore. Prioritet është, edhe jënë shumë shpeshta inspektimet në këto lami, sa që ju në thëmë kanë jënë do shta bomi edhe te në për subjekte afariste, mirë, po i kemë dhëmë prioritet. Cilat institucioni mësë shumë ti, ku kontroloni mësë shumë ti? Objektet trektore shë i kemë, objektet hoteliere, në për objektet qepaptore apo shka do që jënë, varsisht, e kemë një prioritet mëtë madhë në subjektet afariste që jënë ofë shkollave. Qepaptorët që janë ofër shkolla, për shemë, inspektojnë shumë shpesh. Po thamë, të pak të një atë pashku, do shte edhe nuk konstatojnë proces, e shëgjene që është mirë, po nga njëherë vetëm prania, hynja dhe dalja, e bandë vetën. Prioritet janë që tu. Pun tjera që janë të një tash të higjienës, ato janë me periuda. Gjdo tre mujdet kemë, jo shkollat, jo kemë qerdët, jo këtë të kryun, po me periuda. A prioritet këto është ushqimi. Ka pasur shpesh ankesa në përqerdhe, sidomos ushqimit që servohet në qerdhe. Sa keni raportet tila pikrish përqerdhe publike këtu në qytet, po dhe ato private? Se ma dje shpesh disa qerdhe private dhe i keni mbyllur në fakt vetëm për këtë arsye.
Kem posën ankesa në rastet caktume, sidomos për llojet caktume të ushqimit, mirë po megjithatë janë konsoliduar dhe gjendja nuk është keq. Është tonë vetë. A ka pas që keni mbyllur çerdhe pikërisht? Jo, çerdhe nuk ka pas. Pionës tonë të paktën nuk kem pas që kem mbyllur. Po i kem dhënë sugjerime çka me bë tek me bazën. Shumicën e çerdhave, sidomos çerdhat private që janë, për shembull, kanë këqyrën në atë farë formën me shku me dalë me një ushqim me shmimin më të lirë për ta që është realisht, me një koste më të lirë me dalë. Edhe me sugjerime tona, po dhejmë, shumë sene kanë shku për mëzdijës. Ka bëllë në të pionës tonë, edhe mi, ka dhe tendens. Se po, kam eksperiencë në të përve, po dhe. Ka dhe për mëzdijës. Tjeni të bindën që ka dhe për mëzdijës, nuk ka ditë. Ka bëllë në të nështë, po se këmë di që do të që ta, se këmë di që do të që ta. Edhe nuk është gjendja keq, është të konsoliduat. Djola, tek, cilat janë përvojat e qerdes, po, do të regoj përvojën time personale. Unë tashmë faktikisht jam edhe nutricioniste në disa, që indjek disa qerde në Prishtinë, në fakt. Mm-hmm. Edhe në Prishtinë gjendja është interesant, prej mosdijes shumë e vërtet që tha zotria, sepse momentin e parë që mu ka ofruar për shumë drejtoresha një qerde, në Prishtinë flasë, më ka thënë, Djola, ne kemi një menu super të pasur, super të ushqyeshme, por gjithsesi, hajde më jep një opinion. Dhe kur ma ka ndërguar me email, menu, unë jam lemerisur, do të thënë, kam funduar në kokë, kam thënë, si mund t'jetë healthy një ketchup, si mund t'jetë healthy një shmand, si mund t'jetë healthy, mos të përmend tash emrat patatinave, lëngjeve të gatshme të frutave që japin e tjera me radhë. Ndërkohë, për Ferizaj, kisha theksuar këtë, se nuk ridot Python, madje kam qënë njëherë eftuar për të folur pikërisht për rastin e qerdhes, qerdhja, s'po mputoj temi, ardhmëria jonë, po është në bashkëpunim me Karitasin, nuk e di ashtë. No, është tjetra në lagje të reje qerdhja. E kam fjallën për qerdhen të klegje e re, unë kam pasur dyja vajzat e mija, stafi ka qenë fantastik, mësueset, edukatorët kanë qenë fantastike, dhe duke parë menu në ushqimore, unë ju afrova, bilis ju afrova dhe falas, edhe ju thashë që do të bëj një menu ushqimore, sepse nuk po më pëlqenë kjo menu që është si kompetente, kam folur edhe në atë ko, dhe ndërkohë vazhdojnë të shikoja menu në vajzës, aty mund të kishte oriz me mish, për shambu, dhe vindë e vajzës, qëfar ke ngrën, kam ngrën buk me ketchup. Do më thënë, kjo është të të mërshme. Kjo shimin bas në njës që kishin po, të bas të menus, absolutisht. Jo, vetëm që menua e që ishte në mur, unë mendoj që ka nevoj të pasurohet, jo që ishte e keqe, po kishte nevoj të pasuroj, dhe ndërko, të vjen një fëmijë dhe nuk është një rast, për shembull, të vjen 2-3 muaj me rast dhe thotë që kam ngrën për drek buk me keqap ose makarona me keqap për shtetë mërshme. Dhe përveç kësaj, momentin që unë jam afruar drejtoreshës, se ishte një periudhë që u zvendësuan 2-3 drejtoresha, diçka e tillë, dhe më thanë që asë nuk më lanë që të futem të shof kuzhinës. Unë i thashë, shiko, unë edhe si, do më thënë, si kompetente eksperte, por edhe si prindë kam të drejtën që të di dhe nuk më kanë lanë, jo duhet të marr leje, për leje nuk është problem për të marr leje asë në Karitas asë në komunë, ajo është diçka shumë, është e drejtë e imja, por pash një loj rezistence, pash një loj rezistence dhe vendosa ta heqë, do më thënë, vajzën nga qerdhja pikërisht për shkak të ushqimit. Kështu që besoj që në pjesën e menuve ushqimore është mirë keni gjithmonë bashkëpunime edhe me nutricionistët që janë pak më kompetent, jo thjesht një pediatër. Një pediatër nuk mund të hartoj në mënyrë të detajuar menu. Një menu ushqimore krahasuar me një nutricionist i cili është i certifikuar për atë punë. Po gjithsesi edhe nëse e bën, të paktën respektoje. Zoti Sopa, përveç mishit dhe tyre ushqimeve shtazore, çfarë gjeni më së shumti nëpër qendra tregtare të prishur me afatës ka duar? Cilat janë ato produkte që më së shpeshti hasni ndoshta atë gjithet? Jo, më thash, produktet në përgjithësi janë produktet me origjinë shtazore. Këto që largohen më tepër për qarkullim, megjithëse po them nuk është gjendja keq. Sepse ka pas ankesa, madje edhe çokoladat janë shumë shpesh ato që kanë. Ka edhe pi ty në kapi ambërsira ndryshme, torte ndryshme që kemë që hasnë aty. Mirë po, po thamë, janë me sasit kufizume. Ka një tendencë edhe pi menajmentit, marketet të caktume që janë shumë përgjeshme. Janë shumë përgjeshme. Ishtë bindu. Gjendja është e mirë, po mundet me qenë shumë ma mirë. Mundet me qenë shumë ma mirë. Kryesisht ballafaqohen ke më herët tema rreth jogurtit dhe këto gjëra. Kem pas raste. Kem pas në rast për një biznesi të caktuar që është biznes shumë i madh. Mirë po ka ndodhur komplet seria ka dalë e jogurtat prishur. Mikut.
mena 4-5 dite, ka dhalë miku mbi tolle, e i kena largu për qarkullimit. Ku ka qenë problem, nuk jem në vetëm për sankcionim. Aty shihet që i ka qalu diçka puna në problem. Një seri më dalën të prishun, është punë e madhe. Edhe është rregulluaja. Do të thonë kokë si raste. Po do të thonë që duhet shitur patjetër dhe duhet ta marrë. Jo, është puna që nuk është ditë, nuk është ditë. Kjo është rast me ankesë qytetarit. Ku mbleket jogurt, më ka dalë që kjo gjendje, e sheh data të ketë jo në rregull. O fati është edhe 2 javë, 3 javë, përse më sot që është. E sheh që ka qalu diçka te prodhimi. Megjithëse prodhuesit tonë po thon për teknologji tash kanë bërë krejt teknologji të mirë. Mungon stafit e to ende. Teknologët mirë fillt ende nuk kanë. Që kjo është problem, eksperta nuk ka. E gati kjo është, por ndryshe teknologjia është shumë e mirë. Mungon lënda por vendore. Mungon, nuk kemi mish. Na mujna me thonë që ka dush, për mish Kosova nuk ka të vetin. Kemi mish të freskët që i konsumohet me na ditës, mirë, por punim. Nuk kemi, duhet blejë pisjashtit. E tash, që ka blejë pisjashtit, duhet kontrolohet mrenda para se me një. Dogane, pastaj këndej. Duhet me kontrolu te e për mirë, për tash, për qëfar destinimi mirë që i mish, është për punim termika, forma tjera. Ko loj. Mendoj që përveç organet kompetente që janë përgjegjëse, edhe neve si konsumator jemi përgjegjës dhe unë kisha propozuar, thjesht është një propozim i imi, edhe në një emision tjetër që isha paraprakisht thashë të njëjtin mendim, që pse mos të bëhet siç e ka për shembull Shqipëria, ose po them Shqipëria është një shembull për tu marr, i ka defektet e veta edhe në këtë sektor, por mendoj që në nivel lokal mund të funksionojë jashtëzakonisht mirë. Si që është për shembull digitalizimi i inspektoriatit, që do të thotë të gjithë kemi një smartphone, po. Dhe në qoftë se ju e digitalizoni inspektoriatin dhe punën tuaj, unë kam të drejtë që ti bëj një foto, këti produkt, automatikisht, dhe edhe qendës tregtare ose dyqanit ku unë e ka marrë, dhe juve, unë jam shumë e bindur që nuk mund të ketë një inspektor për kokë banori. Jo. Dhe ajo është, dhe më thënë, është utopita me ndoshe të pjesë. Por pse jo, pse mos të praktikohet në këtë formë? Është diçka që nuk mendoj që ka kosto, domethënë thjesht do hapësh një faqe, do ta digitalizosh inspektoriatin edhe e fotografon qendrën tregtare me datë me të gjitha. Sa lehtë do të ishte për juve kjo? Unë besoj që do të ishte një lehtësim i jashtëzakonshëm. Nuk mund të funksionojnë organet kompetente, edhe ne nuk mund të kërkojmë përgjegjësi të tilla totale prej organeve kompetente në qoftë se ne vetë nuk ndërgjegjësohemi. Unë thash, u bëri ajo, këto organ televizionet që folën për mishin, bën namin, prap shkuan edhe e blen mishin. Kështu që momentin që shumica prej nesh jemi pak më të ndërgjegjshëm, që i shohim datat e skadencës, i bëm një foto, ja dërgojmë, edhe këta e kanë më të lehtë. Mm-hmm. Por edhe neve besoj që shohim një feedback pak më pozitiv. Mm-hmm. Kjo është punë që duhet të bëjë strukturat më të larta që duhet marrë këto vendime, çdo që mirret na jemi. Po. Në Ferizaj funksionojnë edhe disa mishtore, po. Ma shumë se 10 të tila. Po. Sa jemi të sigur me blejmë mishën mishtore? Unë e përmenda më herët, a i mishë është i kontrolu. Është para therjes, pas therjes, edhe brenda mishtore vërëndisht. A janë të obligume dhe qytetarët nëse dëshirojnë të marrin një lopë me prejtë e shpija, për shambull? A janë po? Të obligume të aftojnë inspektorin ose si ndodhë kjo? Qytetarit realisht me lesh nuk i lejohet therja të shpija. Po kjo ndodhë? Po e di që ndodhë, tash është e mentaliteti jonë, tash atë okej, të gjona jonë. Mirë, po edhe... Ne kemi parë ma atje në këtë periudën para Bajramit që shiten po, njështë edhe në për rrugë. Po, kemi pas rrasë në për disa pëshatra. Uh-huh. Realisht, i kisha preferu se cili qytetar që do të bëjë të thirje, të shkonë në për thërtore të licencume që janë. Ajo thirje që do të bëjë aty, para prakisht, kofsha do të kontrolohet pej veterinarit. Edhe shka do që i derpi aty të ka me dalë sigur. Oshte e mentaliteti jo, po them, halo, qalojmë në drejtim, mirë po jem duke jesë për para. Edhe një gjithë që më ka rastisur mu personalisht ta shë, po fatkecish nuk u mujtë me bu foto, më javë dërgu juve, është fakti ku një vetur, pa kur farë autofrez, si që i thoni jo, thjesht e marke mishin prej një mishtore, edhe po të kemë vetur, ashtë vetur të thjesht si që kemi të gjithë. So është kjo logjike, so është e kapshme? Nuk pe di tash në çfarë rasti kam ujtë me qënë, se realisht edhe une ose edhe ju kur funizomi me mish, me një mishtore, tash do të marrë me një kilogram mish dhe kemi një kemë. A ka marrë shpatull atë më dha dhe ka të në vetur pak kur fa në ajlone?
Asi roste në Sergjin. A keni roste kur inspektoni edhe këto transportuse? Unë po tregoj që asi roste e patëm para një kohë kur i hudhëm dikun 500 kg mish të freskët. Kjo ka ndonë të transportuse? Po, kemë pasë rast. Puna që në për mjetë... Për çka marin kryesisht për restorante, i marin mishat për mishtore? Po shpedi në rostin tësh, po në cilën dush formë, nëse bëhë transporti pa frigo, nuk banë. Ai mish nuk është i sigurt. Në atë moment që është pa frigo, rritë temperatura, në moment në rritë temperaturës, ndryshon pH-ja, si ndryshon pH-ja, fillon prish. Edhe cilësia, mishet prish. Djola, keni thënë që pas disa vitesh do të shohim simptoma, do të shohim dëmet po. E këtyre rasteve. Është shumë e vërtet. Në qoftë se kemi probleme, për shembull aty për aty, ham një mish i cili na bën dëm edhe kemi diarre ose vjedhje, duhet themi faleminderit Zotit që na ndodhi. Është u kry me aq, por problemi është edhe siç po shihet, që efektet anësore vërtet manifestohen në vite më vonë. Ne shohim ditë ditës edhe, unë e kam përmendur edhe në misionin tjetër, barometri sigurisë ushqimore janë spitalet. Do më thënë, ne shohim, plus, marë si shembul Amerikën, që është një ndër vëndet më të sigurta në botë, le themi këshu, që ka atë FDA ose Food and Drug Administration. Dhe në Amerikë ka ende problemet të tila, ku një në 6 banor preken nga sëmundje që lidhen me helmimet. Dhe ka diku 1.8 miliard vdekje në vit e konstatuar prej OBSH-s pikërisht nga ushqimi keq, nga ushqimi i helmuar, nga cilësia e dobët e ushqimit e tjera me radhë. Dhe gjitha këto efekte anësore, do të thonë gjithë ata që e kanë konsumuar këtë mish do përfundojnë në spital, ndoshta pas 3 vitesh, ndoshta pas 4 vitesh. Prandaj unë ngrita si pyetje që në fillim që kush është antidoti ose kush është kundër helmi i kësaj që neve kemi marrë sot. Dhe mendoj që nëse inspektoriati pa dashur të flasë për zotrinë në fjalë, po mendoj që organet kompetente të paktën duhet bëjnë dy gjëra, ose të japin listën e atyre këtyre operatorve biznesor të cilët na kanë helmuar në thonjza, sepse ashtu i bie, ose të paktën na thoni cilat janë ato 3 mishtorët e licencuara që të shkojmë edhe të blejmë mish vetëm aty, sepse ne kemi nevojë, po, ne kemi nevojë të dimë, të informohemi, sepse asnjë gjë, asnjë ligj nuk është për para shëndetit të qytetarit. Ajo është e vërtet. E kur jemi edhe tek gjobat, ka pasur vretit e qytetarët edhe tha dhe Diola kur gjobat janë kaq të vogla për qendra tektare, asë që i bëjnë lavë të punë. Jo, do t'jap një përgjigje para prakisht realisht rreth. I kem 3 thertore. Jo mishtore, thertore. Thertore. Krejt mishtore tjera tash bojnë thire në për që ato septore. Një nga të regoni e mërë të mishtore. Gjdo mishtore që është komunën e Ferizajt, mishi është i damkosën, do me thonë ka vullën edhe është i kontrolu. Mishi është i sigur. Të pak të në për gjdo ditë kontrolohet mishi. Ju keni një regulore me të cilat përcaktuar edhe gjobat, apo jo? Jo, kemi liqin. Jo, jo, me liqë punojmë realisht edhe mund të them, do shta ka gjobat tash për dikuj që është dhënë gjoba 500 euro, mirë, po jo. Me liqë të ne të shtem për qëtë roste i kemë prej 5.000 të erin 35.000 euro që e gjoba. Moshtë për të gjykojtë si sa do të amërë vendim, po nër 5.000 nuk mërët mëra, se 5.000 që është minimumi. A keni informacione, zotë inspektore, pëse është kompetencë në juaj, a është dënu dikush në do njëherë me borgë nëse në biznesin e ti është gjetur diqka? Po, kemë pas rastë, sidomos ka qenë thertora, jo. Edhe personi përgjesë se realisht, është në bjullë dhe personi ka mojtë 6 mujtë ditë burkë. Kjo ka ndodhë në Ferizaj. A duhet të ndodhë më shpesh në basë të terenë dhe përvojës që keni jogë në... Unë e thamë shduhet me ndodhë heqë realisht, me gjitha të së shumë i thashtë gjendja, është të esë për para, jem të përmisu me të madhe. Nuk është keqë. Po thame, vetë një pengjes tash për tash që nuk kem prodhim vendor, nuk kem mishtone. Po edhe nuk kam bështetje, nuk është puna që nuk ka vetëm prodhim vendor. Unë flasë për qajra, do me thënë, me kompetencë, sepse bashkëpunoj një kosisht me disa firma të qajrave që janë prodhime vendore. Edhe njëra për tyre që është, nuk e dija lejojt a thememin apo jo, si është për ta konfirmuar, është kompania 99 Lule Qajra Natural. Edhe ata e kam bazën në Kishnicë. Dhe janë një, do më thënë, është kompania e dytë pas agroproduktit, se agroprodukti i qonja shtetit nuk operon fare këtu, qara dhe bimët mjekësore, mjekuse.
ndërsa çajra natyral 99 lule, ata operojnë këtu në vend, nuk e kanë kokrën e mbështetjes, biles janë njerëz të cilët mezi nxjerrin bukën e gojës. Dhe janë të vetmit që kanë vulën e certifikimit bio, që e kanë marrë nga Albinspect. Domethënë, ti e ke faktikisht prodhimin vendor, po ti merr i bën më shumë reklam dhe mbështet më shumë një çaj që të vjen nga shtetet e tjera, që sigurisht nuk është punë e juaj, po mendoj është organet kompetente, politikat, po më të gjëra, por nuk është puna që nuk ka prodhim vendor. Unë mendoj që Kosova ka një relief të jashtëzakonshëm, ka fusha të jashtëzakonshme, ka ujëra nëntokësor të jashtëzakonshëm, i ka kliman, të gjithë para pozitën geografike, të gjitha i ka të favorshme për të hecur, për të dhënë sa më shumë në kuadër të buqësisë edhe në kuadër të blegtorisë. Kështu që unë mendoj që mungon mbështetja, nuk është puna që thjesht neve nuk kemi kapacitet. Ne kemi kapacitet biles edhe për të konkuruar në tregun evropian, por duhet pak më shumë. Mbështetja është aty do të menuar më tepër niveli qendror, domethënë niveli i qeverisë, do të ose ministria për kasën, këtë rast ministria e bujqësisë do të menoj më tepër. Unë kur thash që nuk kem, mund të them që nuk kem mish të prodhimit vendor, nuk kem kofshtor. Edhe tash duhesh me marr patjetër jashtë. E tash kur ta marrësh jashtë. Cila mund të ishte kërkesa juaj ose një mesazh për opinionin? Realisht kemë kujdes qytetarë gjatë furnizimit, na njoftojmë për gjithçka, na njoftojmë se po thajmë ka vullnet edhe prej qeverisës komunale. Si mund të njoftojnë ata? Shumë praktikisht në përmes këtë debate. Në inspekcion, apo edhe në kuvendin komunal, apo edhe në zyrën, apo në kabinetin e kryetarit komunët, në ta bëjnë një njoftim, ose një ankesë me shkrim, ose anonime, në cilën dush formë përgjegjën, kemë me dhonë. Vesh nëse s'merit në konsiderat bëna 24 orë, është ushit Tajrani. Që fëse kontrolet në bëjnë, prandaj, unë propozova këtë pjesën e digitalizimi që brënda një, të pakën brënda 24 orë, se ku flasin për produkte me origjinë shtazore, dhe më thënë, aji, a ishëm të i për përshendrat e mdheja të rektare, ku shë disa kilogram një shiten brënda ditës. Një përgjegje, realisht, që to 2-3 ditë ka qenë fest. Të shtunë në isha, nështë ta do të kalem banalitet, për me anë isha duke shku musafir, dikun edhe thirin policia një rast me mish. O dashtë mësë me shku musafir, më kysh me rastin dhe me thamë në 5 minutave, edhe me me dhe në ora 10 natës dhe një hudhë dikun 300 kg mish. Kjo ka ndodhë shtunën. Nëse qendrat hektare mërvesh që ju dhe një duke pushuar, atë hervaj... Jo, jo, e di që punojmë, se kem kontakt shumë të mirë me policinë. Për gjithë shka në njëftojnë. Veç edhe qytetarët janë një komponent shumë i rëndësishëm në këtë rrugë. Po kjo është zinxhir. Kjo është zinxhir që nëse vepron si duhet, atëherë gjendja është e mirë. Për ta përmbyllur, nëse po ma jep fjalën mua, unë kisha një kërkesë për kryetarin e komunës. Jam shumë entuziaste për të bashkëpunuar gjithashtu, të digitalizohet inspektoriati. Në këtë formë rritet siguria ushqimore, të paktën në Ferizaj dhe pse jo, të jemi një shembull për të ndjekur për gjitha komunat e tjera të Kosovës. Faleminderit shumë. Lutem. Faleminderit për pjesëmarrjen, të nderuar shikues, juve faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim në emisionin e radhës.